në politikë të jashtme rezultatet janë zero. Politikë të jashtme Kosova pothuajse nuk ka. Ne sot e kemi një gjykatë kushtetuese që ka rrëzu qeveri. Ka ndru qeveri për shkak të vendimeve të Ka ndru president e tjera tjera, ka shfuqizu ligje të rëndësishme. Edhe për një periudhë caktuar kohore, në Kosovë fatmirësisht u ndërtu një standard që vendimet të gjykatës kushtetuese nuk i kontestojke askush. Unë jam prek vetë në qeverinë e kaluar për vendimet të gjykatës kushtetuese, edhe asnjëherë në asnjë prononcim publik nuk kam adresu asnjë kritikë dhe gjykatës kushtetuese, sepse roli që ka gjykata kushtetuese është i shejt, për mendimin tim, është i shejt dhe duhet respektu pa asnjë dozë të tash. Ne kemi juristët në parti, ka dhe shoqëni civile dhe ka në institucionet akademike të vendit që mund të analizojnë vendimet të gjykatës kushtetuese, pra është fushë tjetër. Prej se këta kanë ardhë në qeverisje, kemi 7 ligje që janë rrëzuar nga gjykata kushtetuese. Ta zëmë reforma në drejtësi që është proklamuar më të madhe në të kaluar, praktikisht ka dështu. E tash kjo shtynë më këthy më rapa me thënë që këta si duke që mentalitetin e qeverisë se kanë ndryshë. Ndërsa këta duhet me këthy më rapa me ndru masuar kushtetut. Me pa nëse qytetarët e Kosovës e mbështesin një kushtetut tjetër për të ndërtu një autokraci në vend, për ta heqë ekonominë e lirë të tregut dhe për ta kthy sistemin e mëparshëm, e kur të ndrohet kushtetuta, mandej mund zgjerrim ligje të tilla. Fatmirësisht që gjykata kushtetuese, për mendimin tim, po qëndron në krye të detyrës duke nxjerr vendime, për mendimin tim, bazuar në pra sa unë mund të vlerësoj bazuar në kushtetutë. Si po udhëhiqet politika jashtë? Tash unë vërtet mund t'ingloj kritik në çdo gjatë që them, po në politikë t'jashtme rezultatet janë zero. Politikë t'jashtme Kosova po thuj se nuk ka. Ka pas një gjueti shtrigash në rjetin e ambasadave dhe konsulatave dhe brenda ministrisë se jashtme duke ndjekë për ndjekë zyrtarë që kanë ndërtu atë ministri, që kanë ndërtu karrierën e tyre diplomatike, në ndërtimin e shërbimit diplomatik të Kosovës, me të drejta pa drejtë nuk mund të gjykoj në çështje, po janë kriju shumë probleme të brendshme, cilat janë reflektu në efikasitetin e punës së ambasadave. Për vite tona, për 2-3 vite, ambasadat në disa prej vendeve kryesore, kanë qenë praktikisht jashtë funksionit me ambasadorin ndoshta me një ose dy asistent aq. Sa i përket proces, sa i përket rezultatëve në politikën e jashtme, nuk kem çka të flasim për rezultate. Absolutisht. Nuk e ke asnjë një jetri. Nuk e ke asnjë antarësim në organizata ndërkombëtare. Për çka kemi politikën e jashtme? Sigurisht e kemi për të shërbyer qytetarët të Kosovës që jetojnë jashtë me këshilla, me dokumentacion për të fuqizuar relacionet tona me vendet mike, etj. Po, ne ende jemi në proces të konsolidimit të shtetësisë në arenën ndërkombëtare.